Por po e përmend pastor disa herë rëndësinë e mesazhit të Biblës. Për komunitetin tuaj është shumë e njohur, por për ata që janë kryeshtar të njohin dhe të dinë të kenë më shumë njohuri për këtë, do doja e di që është një libër gjigant me shumë mesazhe, me shumë gjëra të cilat mund të mësohen, por që cili është thelbi i mesazhit kryesori që një person mund ta besojë dhe ta mishnojë veten nga ajo pjesa kryesore e Biblës. Tani Bibla personazhin kryesor e ka Perëndin. Perëndia është në qendër, edhe fillon me Perëndin, duke treguar atributet, cilësitë e Perëndis, kush është Perëndia. Domethënë Bibla na bën të qartë neve kush është Zoti, kush është Perëndia. Pastaj na tregon në njëtën kohë, na tregon edhe kush është njeriu, kush jemi ne. Për Perëndin Bibla thot shumë gjona, po ndër të tjera thot edhe që Zoti është i shejt, i pamëkat. Për ne njerëzit na shpalos natyrën tonë mëkatare, që ne jemi mëkatar. Edhe në fakt Bibla thot si rezultati i kësaj ne nuk mund të bashkohemi me Perëndin. Të bashkohemi në parajs. Sepse ne jemi mëkatar, Zoti është i pamëkat. Edhe pastaj Zoti është ka ndërhyrë në historinë njerëzore. Përpara 2000 viteve ka ndodhur një ngjarje e jashtëzakonshme kur ka një histori në Bibël kur një engjull vjen te një vajzë e re dhe virgjër edhe i jep një lajm duke i thonë që ti ke lindur një fëmijë, edhe pse ajo s'kishte njoft burr, nuk kishte pas një kontakt me një burr, thotë ki me lind një fmi i cili do tjetë shpëtimtari botës. Edhe pastaj pytja është shpëtimtari botës për qëfar? Biblia thotë për shkak se ne jemi mëkatar edhe nuk mund bashkohemi me Perëndin, Perëndia ka vendosë vetë të vinte në tokë, duke marrë trajt njerëzore, duke marrë formë njerëzore në trupin e Jezusit, për mes lindjes, vdekjes edhe ringjalljes, për me u bë sakrifica për sosën për mëkatet tona. Kjo është mesazhi kryesor i Biblës, që Zoti, kush është Zoti, kush jemi ne, cili është plani Zotit që ne të shpëtohemi, të arrim jetën e përjetshme, parajsën. Edhe këtë gjona shpjegon Biblia shumë qartë, që Zoti e ka bën vetë, duke arë, duke u bën sakrifica për sosën. Edhe pastaj ne, kjo Biblia thotë që kjo është dhuratë. Ne e marrim si dhuratë, jo se e meritojmë, por është dhuratë nga Perëndia për njerëzimin. Edhe ne e marrim këtë dhuratë duke besu. Kështu që në pika shkurtë është gjata, nuk e di sa është gjata, por kjo është mesazhi i Biblës. Ajo kronologjia që është Perëndia, njerëzimi dhe gjitha i rrugtimi njerëzim, derisa të kthehen tek prapë. Po, edhe në fakt pika kryesore, qëndrore, është ajo ngjarje që ka ndodhur para 2000 viteve, për cilën në fakt ju jeni këtu, në familjen tonë sot, për me festu Krishtlindjen, sepse ajo ngjarje është qëndron në qendër të gjithë Biblës, edhe në fakt të gjithë njerëzimit për neve, sepse vetëm për mes saj, asoj ngjarje, asoj çka ka ndodhur para 2000 viteve, ne kemi një marrëdhënie të re me Perëndin, edhe si rezultati kësaj kemi parajsën, jetën e përjetshme, cilën Zoti na jep falas, si dhuratë për gjithë njerëzimin. Dhe ne duhet ta dimë ta përdorim atë dhuratë. Patjetër.